Drilon Xhepollari, mirë se erdhe sot. Sërish. Mirë se gjeta, kënaqësi të jem këtu me ju. Po kolegët, lutem merr përsipër tani. Drilon ne kemi bërë, po më një pyetje dita bësh ti avash. Ku di unë të bëj pyetja? Ti. Di unë të bëj pyetja. Po bën edhe pyetje të vështira. Po, unë mund të pyes për gjëra personale, po se dia është e udhës. Po flasim për sportin. Për ato të thyn mes, po për sport, aha. Në fakt, sigurisht po thoshim pak më parë përpara se sa kamerat të hapeshin me Drilonin, i thash ti e bër pjesë e shtëpisë, jo vetëm të RTV-ores, sepse Driloni ka qenë pjesë e shtëpisë të RTV-ores shumë përpara se sa neve unë dhe Kelvi të bashkoheshim me këtë familje. Pa ndërtuar dhomajon. Pa ndërtuar dhomajon, tamam kur thot Kelvi, sepse ai është pjesë e redakcisë sportit këtu në RTV Ora. Megjithatë është bërë pjesë e familjes së Ditë re, duke na sjellë informacione çdo javë në lidhje me sportin për të marrë ne kështu. Edhe ne që ndoshta nuk kemi tamam ato njohuritë që na duhen nga ana e sportit, do t'i themi gjërat shumë thjesht që të bëhen të prekshme edhe për të gjitha ato vajza apo djem, sikurse dhe kolegu im që nuk kanë njohuri shumë të nda për sa i përket kësaj fushe. Kështu që bukur tani, po? Po, pra tani. Po, pra. Drilon si ja? Mirë. Nga shtëpia si ke pas? Nga shtëpia janë mirë. Me tërmetin si ishi? Me tërmetin ishte një situatë e vështirë, po kaloi gjithçka dhe nga tërmeti tani kalojmë te sporti, se jeta vazhdon. Mes javë ka patur ngjarje të rëndësishme, është zhvilluar java e 16 e kampionatit shqiptar, ka pasur ndeshje të rëndësishme. Sigurisht, Teuta Partizani ishte një nga ato takime që prodhoi emocione, prodhoi edhe dhunë, realisht... Pa u zunë, more? U zunë, pati përplasje fizike mes futbollistëve, realisht to janë ngjarje që nuk duhet ndodhin aq më shumë në elitën e futbollit shqiptar. Dy futbollistë fillimisht të Partizanit dhe Teutës, Fabio Beqa dhe Melo i Partizanit, pas një përplasje fillimisht me fjalë me njëri tjetrin, më pas debati degeneron dhe shkon deri në grushta. Dhe kjo ishte për të ardhur keq. Më pas u futën edhe futbollistë të tjerë si Duka i Teutës apo edhe Boldor i Partizanit. U futën sherrë? Patjetër, u futën sherrë, u desh ndërhyrja e futbollistëve e stafeve teknike për të qetësuar situatën. Teuta fitoi 1-0, por më tepër se Teuta, ajo që fitoria e Teutës tërhoqi vëmendjen ishte ky incident i shëmtuar dhune që gjithmonë është thënë është trembatuar më të madh. Po cila ishte arsyeja që nisi ky sherr? Sipas pretendimit të futbollistit të Teutës Fabian Beqa, futbollisti i Partizanit Melo e provokoi, tha që bëri disa sharje të cilat nuk janë të ishme ti themi, por u ndjeva i ofenduar dhe i përsëriti disa herë. Në këtë moment reagova keq, sigurisht nuk do ishte më mira kjo që bëra, tha, pas ndeshjes, por në një moment gjaknësi e sipër reagova në atë mënyrë. Ne kontrollin dorë kemi, mua më duket çudi e madhe që të bësh këto veprime sidomos nga futbollist. Domethënë në 2020 po futemi të ketë sidomos dhunë fizike, se okej, edhe dhuna verbale është e rëndë, padyshim, dhe ndonjëherë njeriu kur është në gjaknëset edhe nuk i përballon, po të kalosh deri në dhunë fizike edhe në pamjet që ne pam në ekrane, nuk është as pak e bukur qoftë edhe për tifozerinë edhe për publikun shqiptar, besoj se meriton shumë më shumë se sa kaq, edhe pse futbollistin fjalë pas ka patur reflektime të brendshme, duket pak. Po çfarë i tha? Sigurisht. Nuk i themi dot. Sharje nga më të ndryshme normalisht në atë moment censuruar. Ç'mund ta ketë bërë një futbollist që të fillojë të rrafi dikë? Kjo nuk thuhen fare? Këto sharje nuk është se është era e parë që ndodhin, këto kanë ndodhur. Ja tek i kemi planet. Mund t'i japi pak regjia në plan të madh, lutem. Si japim në plan të madh, nuk japim në plan të madh. Po si ta shohim ne? Kaloi momenti kulminant. E shohin njerëzit, le ta shohim më. Tu tani dy futbollistët e dyja ekipeve mundohen që t'i ndajnë lojtarët njëri nga tjetri. Sigurisht është një ngjarje që realisht nuk duhet ndodhi. Gjithmonë kemi folur. Ky ka qenë momenti që është bërë. Ky ka qenë momenti i parë i përplasjes. Fillimisht lojtarët kapën njëri me tjetrin dhe më pas gjithçka fillon dhe degeneron duke shkuar deri te grushtat. Vjen keq sepse realisht në ndeshjet e Teuta Partizani nuk ka patur ndonjëherë tension. Dhe kjo ishte një ndeshje e qetë, Teuta ishte në avantazh, nuk pati asnjë incident para këtij momenti. Dhe në këtë moment, gjithçka ndodh dhe futbollistët shpërthejnë. Do shpërthejnë unë tani. Komisioni i disiplinës në Federatën Shqiptare të Futbollit për këtë ngjarje të shëmtuar ka marrë vendimin për t'i përjashtuar me 5 ndeshje të 4 futbollistët të cilët ishin protagonistë në këtë sherr.
Pra, Beqan, Boldor, Dukën, edhe sigurisht Melon. Armando Dukën? Jo, Amir Duka është futbollisti i ri i Teutës. Pra morën karton të kuq këta? Po, unë ndëshkuan, sigurisht gjatë ndeshjes unë ndëshkuan me karton të kuq, por nuk do luajnë 5 ndeshje për shkak të dhunës që ushtruan. Po kush mori karton të kuq tani? Gjithë? 4 futbollistët të cilët ishin protagonistë në sherr dhe u përjashtuan edhe me 5 ndeshje nga disiplina. Pra, për 5 ndeshjet e ardhshme nuk do jenë pjesë e dy ekipeve. Le të themi që Partizani nuk i vjen mirë kur humbë. Sigurisht nuk i vjen mirë, ishte humbja e tretë radhazi, është shumë për Partizanin, një ekip me ambicie të mëdha për të dalë kampionin në fuqi, për të bërë atë kapërcësimin e madh. Nuk arriti, ka zbritur poshtë në klasifikim, sigurisht diferenca me Kuksi nuk është e madhe, është 5 pikë, por humbja në derbi dhe fitoria e Tiranës bëri që presioni ishte i madh. Presidenti Demi shkarkoi menjëherë trajnerin Franco Lerda, i cili për të hyrë të së vërtetës ka pasur 6 muaj kohë dhe nuk ka bërë asgjë realisht në këtë skuadër. Ishte një skuadër kampion dhe tani është në mesin e tabelës. Dhe kjo tregon që merkato që u bë në ver ishte një merkato e dështuar, sepse asnjë nga ata futbollistë nuk ka arritur të jetë protagonist i api ton skuadrës. Lojtarët që dolën kampion, pjesa më e madhe e tyre u larguan një pjesë rrinë në stol pa dhënë një kontribut, ndërkohë që gjatë sezonit me Gegën, një vit më parë ishin protagonistë dhe titullar shumë të rëndësishëm. Pra këtu ishte Çinari, ndryshimet që bëri sollo në humbje të një pasnjëshme. Mala, sigurisht. Dhe kjo solli merkato verës në momentin që u bë, u menduan se u afruan futbollistë me shumë kualitet si Brown, Solomon, Kuban, për majën e sulmit, por realisht asnjë nga ato nuk ka bërë asgjë dhe një ekip që do të dali kampion, nuk mund dali pa një sulmues. Sulmuesit e Partizanit ka shnuar nga 1 gola, 2 gola dhe vjen keq kur shikon që është bërë ky investim dhe nuk është produkti, pra ajo që i pritej të ishte, por kjo vjen sepse është bërë dhe një merkato e gabuar, është edhe trajneri i cili ka një impakt shumë madh në skuadër. Gjatë gjithë kësaj periudhe ka pasur probleme me stafin teknik, ka pasur probleme me futbollistë, ka pasur probleme me mediat. Dhe dashur pa dashur kjo transmetohet edhe tek skuadra që të jetë në presion. Dhe një situatë e tillë ndodhi dhe në të mërkurën, në ndeshjen me Teutën. Megjithatë Teuta mori fitoren, ishte shumë e rëndësishme në debutin të trajnerit të ri. Fitoren në fakt e mori edhe Tirana. Absolutisht, dalim edhe tek Tirana, e cila pas fitores me Partizanin ka hyrë në një moment tjetër, po pavarësisht se janë pa trajner, po e shijojnë këtë moment, po japin më të mirën futbollistët. Ka lojtar të rëndësishëm të Tiranës, të cilët kanë munguar ndeshjet e fundit për shkak kartonash apo edhe të pezulluar. Megjithatë, kanë arritur lojtarët e tjerë, të cilët janë pjesë e kontingjentit të Tiranës. Ekbo ka ditur t'i mbledh shumë mirë, i ka motivuar, le të themi, sepse nuk ka pasur shkopin magjik dhe të bëjë që për një javë t'i ndryshoj, por duke i motivuar më tepër, duke thënë që ndeshjet e rëndësishme duhet ta mbyllim me sukses këtë vit, atëherë në fushë ato kanë dhënë më të mirën dhe ka patur rezultate. Sigurisht, ndeshja me Flamurtarin deri diku Tirana vuajti pjesën e parë, por 2-0, një rezultat i kënaqshëm. Për të vazhduar atë serinë e rezultateve pozitive, sigurisht ka dhe një ndeshje delikate me Laçin në fundjavë. Kur do të luhet kjo ndeshje? Të gjitha ndeshjet e javës fundit për këtë vit 2019 do të luhen të dielën. Ditën e diel. Tirana luan me Laçin, në fushën e Laçit është një kundërshtar i vështirë. Tirana gjithmonë ka patur si mace të zezë, le ta themi, ekipin e Laçit, megjithatë po kalon formë të mirë, derbi t'jep shumë motivim, t'jep karikim, futbollistët janë mirë në aspektin psikologjik, skuadra është futur, po lidhet me klasifikim. Tani që fitoj me Partizanit, s'ka gjë, le të humbi me të gjithë të tjerë që fitoj me Partizanit. Kjo ishte shumë e rëndësishme realisht, fitoria me Partizanin në derbi, sjell një entuziazëm tjetër tek ekipi. E tregojnë edhe futbollistët, e tregoi pas ndeshjes, festa që u bë, ishin shumë faktorë të cilët e bëjnë Tiranën në një farë mënyrë të fluturojë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të mbajtur lart ritmin, për të marrë dhe një fitore që ato i kërkojnë me patjetër kundër Laçit dhe më pas me disa përforcime në merkaton e janarit, sigurisht dhe me një trajner i cili do të marrë përsipër 24 herë kampion të Shqipërisë, me të vazhdojnë ato objektivin që kanë që të shpallen kampion. Është e vështirë, sigurisht është e vështirë. Kuksi është një ekip
që po vjen gjithmonë në rritje, po dhuron lojra të bukura, kanë kontingjent lojtar me kualitet jashtëzakonshëm, lojtarët e ekipit kombëtar, Gavazaj, Abazaj, shkurtaj lojtar shumë i mirë, Majnes, Sulmi, Roca, gjithashtu vazhdon të udhëheq klasifikimin me 30 pikë dhe sigurisht klasifikimi nuk gënjen. Pra është një skuadër që po arrin të fitojë ndeshjet lehtë. Fitoria fundi me Vllaznin 2-1 ishte një ndeshje e vështirë në Shkodër për në kampionat. Megjithatë arritën ta menaxhojnë shumë mirë situatën, shënuan një gol të shpejt me Rosën, më pas shënon edhe Shkurtaj. Edhe morën një fitore që ishte e rëndësishme për ta mbyllur këtë vit me fitore dhe për të qenë aty në krye ku janë edhe objektivat e presidentit Gjitsi, i cili gjithmonë është shumë kërkues, ja plotëson gjithmonë kërkesat, por për Kuksin këtë vit realisht ka qenë shumë e vështirë dhe të jetë në krye, kjo është edhe për merit shumë të madhe të atyre, por nga ana tjetër edhe rivalet janë shumë të dobët. Ka humbur shumë pikë rrugës, sepse Kuksi nuk ka një stadium ku të luajë për shkak se Zeqyri merr jeshtë në rikonstruksion dhe po bëhet një impjant i ri. Pra, një ekip që gjithë sezonin luan. Do të bëhet me kushte moderne? Po, do jetë sipas standardeve të UEFA-s për të zhvilluar edhe ndeshje të nivelit lart, turi i parë, dy deri në Europa League. Objektivi i drejtuesve është që ky të përfundojë sezonin e ri 2020-2021, Kuksi ti luajë aty ndeshjet. Po. Në shtator pritet që tjetë stadiumi i ri. Stadiumi inauguruar. Sigurisht do ketë ndriçim? Absolutisht është stadium me standarde të UEFA-s. Në Shqipëri ka impjante me ndriçim, por ka dhe impjante të cilat nuk e kanë ndriçimin për arsye ndryshme. Dhe në këto impjante ku nuk është ndriçimi, siç është stadiumi i Laçit, stadiumi i Gjirokastrës, e disa stadiume të tjerë, luhet ditën. Ndërkohë ka edhe impjante që ka qenë një problem pak javë më parë, edhe FSHF mori një vendim për shkak se disa impjante ndriçimi, sisteme ndriçimi janë të vjetra, le ta themi, edhe kërkonin një certifikat. Ajo certifikat do verifikonte që këto nuk kanë probleme për të zhvilluar ndeshje edhe në mbrëmje. Kjo ishte e gjitha. Edhe për të kthyer tek Kuksi. Është ekipi më në formë aktualisht në kampionat, udhëheq klasifikimin. Të shohim si do jetë merkato janarit, sigurisht trajneri Dur ka kërkuar edhe ai përforcime, çdo trajner gjithmonë kërkon të ketë më tepër alternativa, por gjatë kësaj periudhe të paktën në fazën e parë Kuksi nuk ka qenë i gjithë i plot për shkak edhe të dëmtimeve. Disa lojtarë u bashkuan më vonë me skuadrën dhe kjo bëri që mos ishin në formën e tyre më të mirë. Nga ana tjetër, ekipi surprizë vazhdon të jetë Bylisi. Një skuadër që vazhdon të marrë fitore ndeshje pas ndeshje, i Ballçit. Është një skuadër që me pak investime, po me shumë dëshirë, me shumë punë, me shumë impenjim, kanë arritur të bëjnë gjëra të mëdha. Kanë një skuadër ndërthurje e lojtarëve me eksperiencë, me lojtarë të rinj, të cilët disa prej tyre janë edhe pjesë e kombëtarëve U21. Pra tregon që aty punohet dhe ka kualitet, ka vlera. Janë në vendin e dytë në kampionat me 27 pikë. Vjen pas një momenti të mirë, është në fillim askush nuk investojë dhe zakonisht ekipet që vijnë nga një kategori më poshtë, nga kategoria e parë, pra shihen me një sy në një farë si të përsekutuar, që janë ekipet që do bien sërish, por Bylisi nga njëra anë po bën një kampionat shkëlqyer. Po bën një performancë dhe një paraqitje dinjitoze. Kishe një pyetje? Jo, po dëgjojmë shumë mendje. Jo, na e bëj një pyetje po ashtu. Lidhje me Bylisin, në fakt jam interesuar të di, po. Po, okay, ndalim tek Bylisi, është në vendin e dytë në kampionat. Ka bërë shumë mirë këtë sezon. Sigurisht objektivi i tyre tani është që të marrin pjesë në Kupat e Europës dhe nëse do arrihet, sigurisht do ishte një sukses i jashtëzakonshëm për një ekip që vjen nga kategoria e parë, për një ekip që me pak investime në periferi. Sepse për ekipet që janë edhe larg është e vështirë dhe futbollistët me vlera, me shumë kualitet të shkojnë edhe të jetojnë atje, pasi sigurisht do stërvitesh mballësh, do jetosh mballësh. Normalisht me ato që jam mësuar nuk është një lloj si të rrish në kryeqytet në Tiranë, ti je edhe mballësh. Megjithatë, trajneri, presidenca kanë arritur ta menaxhojnë shumë mirë, kanë arritur ta bëjnë grupin kompakt. Është trajneri Dovedani, i cili e ka drejtuar ekipin edhe në kategorinë e parë. E një shumë mirë dhe është gjithmonë i sinqert dhe transparent me lojtarët e tij, por edhe me mediat. Edhe kur fiton dhe ekipi nuk bën një futboll atraktiv siç ai kërkon, thotë që ishte një fitore e pamerituar. Nëse ne luajmë në këtë mënyrë nuk do fitojmë ndeshjen tjetër. Dhe kjo tregon pse Bylisi është në këto nivele.
Megjithatë, ka një performancë goxha të mirë, një performancë të mirë sikur se po thoshim pak më parë, e ka patur edhe Tirana, ndërkohë që siç duket Partizani nuk është në gjendjen e vet maksimale. Këtë e vërtetoi edhe konflikti që u krijua edhe me ekipin e Teutës, që s'patën pikë solidariteti. Atë që kishte kaluar Teuta. Gjithsesi, kjo ishte një situatë që ndodhi gjatë ndeshjes. Po pavarësisht asaj, në një farë mënyrë e kaloi dhe jeta vazhdon. Jeta vazhdon. Po dhunë pati aty, dhunë pati edhe në kategorinë e parë. Një ngjarje e rëndë u regjistrua edhe në Peqin në ndeshjen ndërmjet Shkumbinit dhe Dinamos, ku arbitri ndeshjes kryesori u dhunua nga një futbollist. Dhe kjo është shqiptar nuk është disiplina, po sepse ka momente që futbollistët, po ndoshta edhe tifozët, cilët kjo minimalja e etikës duhet. Nuk është, pra ky është problemi më i madh. Megjithatë, disiplina ka marrë vendimin më të mirë që e ka përjashtuar me një sezon ekipin e Shkumbinit dhe vitin tjetër sezonin e ri do të luajë në kategorinë e dytë. Ndërkohë futbollisti është përjashtuar përjet nga futbolli, nga gjitha aktivitetet, po, që organizon Federata Shqiptare e Futbollit. Ja, pra që i kushto ka shumë, si që duket disa futbollistë që nuk si... Sigurisht është dënuar edhe me një gjob të majme, 1 milion lekë të rinj. 10 milion lekë të vjetra. Po, 10 milion lekë të vjetra, po ajo në bazë me 50% dhe do jetë 500.000 lekë të rinj. Koka bën, koka pëson. Ne kemi ardhur në fund të kësaj interviste edhe ditën e sotme me Drilonin. Faleminderit shumë që ishe edhe që na solle një pamje të përgjithshme për sa i përket futbollit shqiptar dhe kategorisë superiore apo jo. Është kënaqësi të jem këtu me ju. E gjitha jona, në fakt, sigurisht unë kënaqem më tepër kur ka mohabete sherresh. Kështu që këmë trajnerin që ka shumë e fortë. Gjithsesi, faleminderit shumë edhe një herë, ai ç'ishte. Faleminderit shumë që Drilon edhe do shihemi sërish së premte që vjen nga përshtypjen për të na iluminuar pak më tepër rreth asaj çka ndodh në sport dhe në futboll kryesisht.